jemë dhe më I shkurt. Do të jem. Pra është një kryengritje e përmasave të jashtëzakonshme sepse është në fund fundit një sundimtar që ka sundim mbi një territor relativisht të vogël që lufton kundër superfuqisë më të madhe të globit. Pse ishte e mundur kjo? Si ishte e mundshme që kryengritja zgjati kaq shumë, 25 vjet? Kjo ndodhi për arsye se siç e thot Schmidti, kështjellat kryesorë, kështjellat më të fuqishme të Skënderbejt ishin malet dhe pyjet. Pra, Skënderbeu nuk ka pasur asnjëherë sundim mbi qytete, edhe krujen ai e mbajti praktikisht deri në vitin 1450 dhe mbas rrethimit të parë të Muratit, dhe paqja nuk mund ta mbante këtë kështjell. Atëherë u lidh me Napolin, u bë vasal I mbretërisë së Napolit, janë të gjitha gjërat që historiografia jonë lë në heshtje dhe ja dorëzoi këtë kështjell mbretërisë së Napolit, natyrisht duke e mbrojtur deri në fund jetës vet me trupat e tij e natyrisht duke mbrojtur gjithë rrethinat e krujës. Tjetër, Skënderbeu vinte vetë I atit të familjes. Nuk është fiksuar në historiografinë shqiptare. Absolutisht. Thuhet bëri një gjoja Alliance. Marveshje vasaliteti, ishte tamam vasal ndaj Alfonsit të 5 dhe me një noli ka qartë, po noli dhe, po dhe me një mirënjohje me tjetër, kuvendi I Lezhës. Edhe kjo është një tezë që ende nuk ka dalë shumë në shtype kështu, por dhe kjo është një nga tezat që këtu provokon. Për arsye se kuvendin e Lezhës ne këtu e përfituarim si një bashkim të princave, beslidhja shqiptare, pra gati si një bashkim kombëtar, si një qeveri kombëtare. Në të vërtetë, kuvendi I Lezhës, siç e nxjerr nëpërmjet dokumentave, nuk është thjesht një bashkim. Princ njëherë nuk duhet përmendur kjo fjalë, ata ishin zotër, Muzaka, Topia, Raniti, po ishin dhe Crnojevic, domethënë, kishte edhe sundimtar të tjerë që nuk ishin shqiptar. Këtu vim tek çështja etnike. Nacionalitetet nuk kanë pasur kurse si atë rëndësi në shekullin e 15 dhe etnit kombet që morën në shekullin e 19. Dhe këtu është keq kuptimi më I madh. Vetë I jati I Kastriotit, Ivani ose Juvani, siç e quajtën turqit, ai vinte nga një tref e përzier. Pra, Dibra ku ishte shqiptare, saq ishte serbe, saq ishte bullgare, po edhe vlehe. Fakti është që ai u martua me një grua nga derë shumë e njohur serbe, derë mbretërore, siç ishin Branković, pra Vojsava, dhe edhe fëmijëve vet ia vuri emrat disave bizantin ortodoks, si Konstantin Gjergj, disave slav, Reposh, Stanish, Mamica, Vlaica, Jela. Kjo gjë këtu ka për çudi ka ngjallur një super reagim, që në të vërtetë është gati që është arake, sepse nuk mund të presësh në atë kohë ndarje kombëtare siç ekziston të sot. Tjetër, një tezë shumë e rëndësishme është flamuri. Çfarë flamuri ngriti Skënderbeu? Po. Sepse këtu përfitojmë se kur ngriti flamurin shqiptar, flamurin kombëtar. Jo, ai mori Shqiponin e Bizantit. Pra, u rikthye në fenë e të parëve, në krishterim, I vetmi sundimtar. Çfarë feje kishte Skënderbeu? Ortodoks. Ortodoks. Është një familje thellësisht ortodokse. Pse? I vllai vajti u dorëzua murg, e mbylli jetën në manastirët e Atosit. Konvertuan, u kthyen katolik më pas? Jo, nuk njihet kjo me dokumenta. Por, ai gjithmonë e më shumë u afrua me Perëndimin. Kjo është një gjë tjetër, sepse aleatët e tij u bën Napoli, u bën Papati, u bë Venediku që ishin mbretëri katolike. Dhe këshilltarët e tij më të ngushtë, kryet diplomatët e Skënderbeut, ishin përfaqësues të klerit të lartë katolik të Arbrisë, si Pal Ëngjulli, po, Gjergj Pelini, po edhe të tjerë. Dhe pastaj të mos harrojmë që Skënderbeu caktua në planin e madh të kryqëzatës së Piut të dytë, komandanti kësaj kryqëzate, si Aleksandri I Ri, që do të bëjë mbreti e Pirotëve,
Dhe gjithë kjo natyrisht është një zhvendosje e fuqishme drejt botës katolike. Katolike. Zot Luboja, çfarë thënë?